Guinea Production. Taksi, hajde qa bëtë ti. Vëjëm di dhe basi e bëj një skandal. Nuk dhe bit shumë total. Gabimin nuk e falim se gabimin e na fal. Te rruga kur po dalim as një s'po na ndal. E kryej këtë tekst, e shkalli këtë beat. Reshta ti kom vepra, keni llafe, s'keni vepra. Jeni lepra, digjeni si letra. Ej, Këtë i veshur black për këta mu nuk ma tek. Aluba. Tek e tek view, po si tek e tek. E kom specin on my neck, view digi great. Koke kom i veshur, jo me Nike tjen. Stilin tim s'ke koj gjen, edhe s'ke koj blen. Shami kok si Tupac, për këta is super hard. Ti pull nga qytet, ti s'nduhen bodyguard. Lëvizi në person edhe hiq pa hard. Fiksimin tu ta ka, pasi ty nuk ta var. Ti e ma trapas, ti e dipi ta ka thon. Qa? Ti gjeneroj qik ta grito. Grito. Ka të edhe renin qila raskën edhe lekin se rakus po man dhe nga goja pak banal. Ti ti kanë dush se rrugët shit për skandal. Nga qerosi der të bjondi as për ty nuk po man. Fol ti me mu, ti rrëzoj dhe këto skena. Si e për kallzim, daj mbaj dhe pa frena. Jam impulsiv, nuk e menoj dy herë. Parosi dhe për gjatë je shumë më pëlqen. Ti ping po forte me stilin rebel. Me një nou direkt kur emnin përmend. Shumë ti kam kardera edhe lista nuk i mat. Se gritoksi dhe rrugat që jenë kur shumë në nal. Jeti barikarin të direkt tip. Super chill, on fly, jam real. No hish biz e real OG në çdo resh pa gapsi në çdo vend një burim. Kur fol për ne ti që rop on pill. Një ditë normale, anormali në psikiatër. Jen në një gang, jeni u gang. Number one jam nëse më fol ti për rapin. Tekstim të ke prush nuk e ke ti talenti. Të edhe mbretit shi edhe parlamenti. Fiksimin që ti ke, ta kapi dhe rrugaci. Non parlo italiano, Parlo albanese. Jam usisti që rrigji ditën të goteci. Jam i zoti vetës edhe nëse ti sfidon. Ritmi i kun janë dhe energjia më qarkullon. Gara vin underground dhe pasojat vini tower. Si një film very scary jepet shqimi këti veni lë me traumë penalizoj. Shkrim ta nuk jam, mama di të manevroj. Rrëzira të sjell direkt të deportoj. E kam mësuar nga një reper që bitin përllunoj. Guinea Production. Guinea Production.